është vepër e Sadef Qar Mehmet Biçakçiu Çesma Monumentale pranë rrapit të Bezistanit. Sadef Qar Mehmet Aga Biçakçiu dhe Anufor Neokastriti kanë qenë bashkëqytetarë. Disa figura të rëndësishme të artit dhe kulturës botërore e kanë lënë të dokumentuar origjinën dhe vendlindjen dhe nuk kanë lënë shkak për abuzime dhe përvetësime të mëvonshme. Skënderbeu, Onufri, Gjon Buzuku, Buti, Bogdani, Frank Bardhi, Sadef Qar Mehmeti e kanë lënë që në gjallë të dokumentuar preardhjen dhe vendlindjen. Nuk e kuptoj pse ende sot vazhdojnë polemikat për përkatësinë etnike të Gjergj Kastriotit i mbiquajtur i Skënderbeu, kur ai vetë një letër të vitit 1460 drejtuar princit të Tarantos, Giovanni Antonio de Orsini, ndër të tjera shkruan: nëse kronika tona nuk gënjejnë, ne quhemi epirot, dhe duhet të dini se në kohë të tjera, paraardhësit tan kaluan në vendin që ju mbani sot dhe patën luftime të mëdha me romakët, dhe ne e dimë se në të shumtën e herës u ndan me nder sa me turp. Qytetërimi perëndimor dhe kisha romane në mesjet, epirot e quante shqiptarët. Të kësaj periudhe kemi fjalorin latinisht shqip nga Fram Bardhi, botuar në vitin 1635, të titulluar Dictionarium Latino-Epirotico. Studiuesi Mojkom Zeqë ndriçon një periudhë të panjohur në veprimtarinë ikonografike të piktorit të madh mesjetar shqiptar Onufri. Një shekull më parë, studiuesit e ikonografisë bizantine ndeshën në një piktor të rrallë nga vlerat artistike. Në vitin 1938, studiuesi grek Orlando zbuloi 31 freske të Onufrit të pikturuar në një bazilik të qytetit të Kosturit në 23 korrik të vitit 1547. Për dëgjuesit sqarojmë se Kosturi ka qenë një nga qendrat e princeve Muzaka, në të është varrosur dhe princi shqiptar Teodor Muzaka. Orlandosi lexoi në mes të murit verior të bazilikës mbishkrimin e autorit në greqishten bizantine. 1547, korrik 23, u pikturua prej Onufrit të ardhur kohët e fundit nga qyteti shumë i shkëlqyer Venetian, do me thënë Venetik. Një studiues tjetër grek, i quajtur Kristil, më pare ka lexuar emrin e qytetit Grebenion. Shumë vite më pas, albanologu Zef Valentini, i cili nuk ka qenë fare në bazilikën e Kosturit dhe nuk është dëshmitar okular, mendon se emri i qytetit duhet të jetë Beration. Pre këti fiksimi imaginar, për 80 vjetë rjesht e quaj Onufrin me preardhin nga Berati. Por që thot vetë Onufri? Onufri ka pikturuar në kishën e Shënkollit në Shelsa në vitin 1555 dhe në kishën e Shën e Premtes në Valësh në vitin 1554. Ja çfarë shkruan vetë Onufri me gërma të qarta, të zeza në gjuhën greko-bizantine në kishën e Shënkollit në Shelsa: kur të ngresh duart e tua drejt Perëndis, o meshtari Perëndis, më përmend edhe mua mëkatarin dhe të paditurin, piktor Onufri. Por më detajuar është mbishkrimi tjetër në kishën e Shën e Premtes në Katundin Valësh: më përmend edhe mua mëkatarin, Onufrin prift, piktor dhe protopap të Neokastrës. Deri në shekullin e 18, si pas bizantologut Elbasanos Theofan Popa, banorët e qytetit të lashtë të Skampinit, të dhënë në formën val në mesjet prej Barletit, refuzonin të përdornin emrin e pushtuesit turk për qytetin, Elbasan. Ndaj atë e gjejmë në formën Neokastër, kështjell e re, nga Onufri. Po ashtu, edhe arkitekti katedrales magjike të ngritur në emër të Sultan Ahmetit në vendin e hipodromit të Konstantinopolis, e mbiquajtur edhe Xhamia Blu, Sadef Qar Mehmet Aga Biçakçiu, e ka përcaktuar vetë përkatësin vendlindjen në një angazhim human për nderë të qytetit ku lindi. A i ndërtoj 20 qesma për bashkëqytetarët e ti. Këto qesma, me një arkitektur utilitare,
me dy kolona solide, me sy lynjar, me tuba shkarkimi prej plumbi dhe plak guri, të ndërfutura tek njëra tjetra, duke krijuar një haus që mbushet nga dy musluk poshtë kolonës. Kolonat kanë qenë të pajisura me plaka fajanse, ku shkruhet në osmanisht për kushtimi për nder të kryearkitektit të perandorisë osmane. Në të gjitha ato çesma, në plaka fajanse, është mbishkruar ky kronogram. Ai është i përnderuari kryearkitekt, fytyrë e kulluar. Hyseni i Përulu shqiptoi kronogramin e tij. Uji i kulluar ka ardhur për hir të Muhamet Mustafait. Fjala është për Mehmet Sadefqar Aga Biçakçiun, i cili vdiq aty nga viti 1622-1625. Ndërtimi i xhamisë së re, që sot quhet Xhamia Blu, filloi më 1609 dhe përfundoi më 1617. Ndërtimi i këtyre veprave publike është gjerall për territorin e Shqipërisë dhe përforcon faktin që janë bamirësi private të Sadefqar Mehmet Agaj, kryearkitekti perandorisë osmane, për qytetin e tij të lindjes. Ashtu si veproi dhe kryearkitekti tjetër me origjinë shqiptare, arkitekt Kasemi, i cili kishte lindur në Gramsh të Tomorricës dhe përnder të qytetit të Beratit, ku kishte kaluar rinin dhe kishte marrë mësimet e para, ndërtoi atje çesma, sjellës dhe vepra të tjera publike. Ky është një vërtetim me vepra dhe jo me fjalë për prejardhjen e Sadefqar Mehmetit. Nënvizojmë faktin se shteti Osman në të gjithë territorin shqiptar nuk ndërtoi vepra publike, rrugë, sjellsa, ndërtesa e të tjera. Shteti Osman e përdori Shqipërinë vetëm si një rezervat për të vjerë nizame për ushtrinë turke. Taksa, peshqeshe, mendje të ndritura, që e mbajtën në këmbë këtë perandori për 500 vjet. Të gjitha veprat, urat, rrugët, institucionet fetare, institucionet shkollore të ndërtuara gjatë periudhës së sundimit osman, janë vepra të pamirësve, filantropëve, pasanikëve dhe feudalëve shqiptar. Deri në fund shteti Osman mbeti një njerëk i egër për popullsinë shqiptare. Andaj veprat bamirëse të Sadefqar Mehmetit në qytetin e tij të lindjes mbeten vetëm një iniciativë private, katërcikorisht për ardhin e tij nga ky qytet. Deri në mesin e shekullit 20, mbijetuan të paktën 5 nga çesmat monumentale që ndërtoi Sadefqar Mehmeti. Më e madhja dhe më e bukura prej tyre ishte çesma e tabakove, që na dëshmohet në disa foto të arkivit të ushtrisë austriake në vitet e luftës së parë botërore. Në ndryshim nga çesmat e tjera, këtu kolonat janë katërkëndore për mermerit të bardhë. Një çesmë tjetër e të njëjtin model ndodhej diku para xhamisë së Asamballiu, aty ku ndodhej reparti i pikturës në vitet 60. Foto e kësaj çesme na vjen nga një fotograf amator i ushtrisë italiane në vitin 1940. E vetmja jirushe ekzistuese që arriti shekullin e 21 është atërvani i vogël i Bezistanit, i tkurru midis rënojave të bazilikës paleokristiane, me shpresë të mos e shohë njeri. Dy çesma të tjera të këtij tipi kanë qenë në sheshin e Gurabardhës, përballë furrës së Xhanxhanit dhe në sheshin e Xhamisë Agaj. Vërtet çesma e mbetur në sheshin e Bezistanit nuk është fontana e Trevit, as atërvani i kopshëve mbretërore të Versailles, por është një jirushe që e ka ndërtuar gjeniu i arkitekturës botërore Sadefqar Mehmet nga Elbasani. Ai që ndërtoi katedralen magjike të Sultan Ahmetit në sheshin e hipodromit të Konstantinopolis, të quajtur nga admiratorët Xhamia Blu. Mendja dhe dora njerëzore mund të ndërtoi mira qiell gërvishtës më të lartë e më të mëdha nga këto që janë, por nuk mund të ndërtoi një mrekulli si Xhamia Blu. Në një sipërfaqe sa një fush futbolli, qëndron si një shtëllun ngreje pa mbështetur në kolona, një kupol rrethore, elegante, magjike. Ky monument është një hirushe e mbetur në qendër të Elbasanit, larg vëmendjes së fasadave arkitekturore, që nuk e kanë ngacmuar, nuk e kanë shkatarruar. Ky monument është një çezmë monumentale e ndërtuar në fillim të shekullit të 17, rreth vitit 1600-1620. Nuk e ka vlerën pse është 400 vjeçar.
sepse ai monument të ngjitur me këtë është shumë i vjetër, është gati 2000 vjeçar. Edhe kalaja prapa krave të mi është një monument shumë i vjetër se kjo çezm. Kjo çezm monumentale merr rëndësi sepse është ndërtuar nga krye arkitekti i perandorisë osmane Sadefqar Mehmeti. Sipas Çelebiut, Sadefqar Mehmeti ndërtoi në qytetin e Elbasanit 40 çezme për banorët e qytetit ku ai lindi, për banorët e qytetit të tij. Pse them që kjo çezmë është vepër e Sadefqar Mehmetit? Ky monument është ndërtuar rreth 400 vjet më parë, kur kryearkitekt i perandorisë osmane, ai që ndërtoi kryeveprën botërore të arkitekturës, Xhamin Blu, ndërtoi për qytetin e tij 40 çezme, siç na thot Evlia Çelebiu. Materiali i përdorur na çon në mendim që janë përdorur gur, janë përdorur materiale të objekteve të lashta kristiane, pagane, të skampinit të lasht që janë gjetur në këtë vend. Për shembull, unë mendoj që kjo kolon këtu prej mermeri është e të njëjtit material me disa nga kolonat e katedrales paleokristiane që kemi këtu afër. Ka të njëjtin diametër, ka të njëjtin lartësi, përveç kësaj. Kjo pjesë e sheshtë që shihni këtu ka pas qenë mbuluar, këtu ka pas qenë një plak fajance me tekst kushtuar kryearkitektit Sadefqar Mehmeti, i cili lindi në këtë qytet. Përveç kësaj, pse them që kjo çezm monumentale është vepër e Sadefqar Mehmeti? Të njëjtën arkitekturë, ai ndërtoi 40 çezme në Elbasan, por janë vepra seri, për të cilët ai ka vetëm një planimetri. Dhe të njëjtën arkitekturë të tillë kishin edhe 40 çezmet e tjera që ai ndërtoi në Elbasan. Në fillim të shekullit 20 na arritën 5 vepra të tilla. Një është në Bezistan, një ka qenë në sheshin e tabakve përpara teatrit, një ka qenë diku te këndi të lodrave, ku ka qenë reparti i vjetër i pikturistëve, ekzistonte deri në 1944. Më tej u shembën të dyja, një ka qenë përpara xhamisë Agajt dhe një e mban mend i madh në sheshin e Gurabardhës. Asaj kishte mbetur vetëm kolona me sylynjar, të quhen sylynjar ose musluk, si thot populli. Por kemi dhe fotografitë këtyre çezmeve monumentale që kanë të njëjtën arkitekturë. Kemi fotografi të vitit 1914, 1916, të cilat na i sjell albanologu i shquar Robert Elsie, i cili ka gjetur albumet e oficerëve austriak, oficerëve holandez dhe ushtarakëve italian që kanë kaluar nëpër Shqipëri. Tu në ndërtimin e këtij monumenti janë përdorur përveç mjeteve rrethanore që kanë gjetur në monumentet e lashta të qytetit, qyteti Elbasanit po të gërmosh poshtë gjen një qytet tjetër të lashtë romak. Në këtë rast është përdorur kolona e bazilikës, të cilët në vitet kur mund të jetë ndërtuar kjo vepër në vitet 1600-1620 kanë pas qenë të dukshme. Më vonë ato u mbuluan nga dyqane, nga kaldrami. Por në vitin 1620 të monumente pagane, monumente të lashta kristiane duhet kënë qenë të dukshme, dhe se kanë shërbyrë për të përdorur si material për monumente të tjera të periudhës osmane. Për shembull, çezme monumentale për ballë teatrit ose ke sheshi i vjetër i tabakve nuk ka pasur një kolon të tillë, por ka pasur një kolon kuadratike, duket marr ose nga një monument varrimi ose nga një monument që ka qenë pranë
shtëpisë së kulturës që u shem tani, në fillim të shekullit ka qenë një katedrale ndoshta, ose një tempull pagan me harqe, ndoshta janë marrë aty, sepse edhe kaldrami nuk është me gur shkumini dhe gur zaranike, gur tip ploq si ka Elbasani, por janë me gur gëlqeror dhe copa mermeri. E këtë do të shojmë në një fotografi të vitit 1915. Dhe për këtë monument kemi një fotografi të vitit 1917 të ushtrisë austriake. Këtu sipër ka qenë një fener. Ky sylynjar nuk ka qenë vetëm në anën e jashme, po ka pasur dy sylynjar, një në pjesën e jashme, një në pjesën e brendshme. Ky hauz këtu ka qenë i mbushur me ujë dhe ka pasur edhe qëllim utilitar, ka shërbyer për të pirë ujë kafshë. Dhe këtë e kemi në një fotografi të vitit 1917, ku kuajt e ushtrisë austriake pinë ujë në këtë hauz. Edhe kolona tjetër që sot është shembur, ka pasur dy musluk ose dy sylynjar, një nga ana jashme, një nga ana brendshme, që shërbenin për të mbushur ky monument. Pra, si thamë, nuk e ka rëndësi pse është 400 vjeçar ose është një monument madhështor. Ja, ky monument e ka rëndësi sepse është vepër e krye arkitektit të perandorisë osmane, Sadefqar Mehmeti, që ndërtoi një kryevepër botërore të arkitekturës të paarritshme deri sot. Ndërtoi Xhamin Blu në vitin 1617. Sadefqar Mehmeti lindi në vitin 1560 dhe vdiq në vitin 1625. Xhamia Blu përfundoi në vitin 1617 dhe është një nga kryeveprat botërore të arkitekturës, një nga gjërat më të bukura që ka krijuar mendja dhe dora e njeriut. Ky talent i radh lindi në qytetin e Elbasanit dhe për qytetin e Elbasanit na thot Evlia Çelebiu ndërtoi 40 çezma, një nga cilat ka arritur deri sot dhe është kjo.